Por si ka njësër biznesi, pëse njësër biznesi i... I demontimit? Jo, një, i, i, i qure se fishekve në... Në Afganistan? Në Afganistan. Pse? Sepse një vitë mërë parë, në 2007-ën, presidenti jo një Republikës, u thonë për në Irak. Uh -huh. Dhe të konë General Petreusin, që ishte komandanti i forcës në Irak. Forca tona që ishte në Irak, se këshme vajtë po, i... Po, dhe i ofronë fishek, i ofronë fishek <laughs> sepse në, në Irak ishin kalash folës dhe ata përdornin kalashin si armë, ushtëria e dhe ata kishin nevojë realisht për fishek. Për fishek. Dhe Shqipëria i ja ofron falas. Fillimisht. Fillimisht presidenti jon në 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 takim i ja ofron atë të Raporti shkon në Pentagon, pra nga Shqipëria nga uh, Bagdadi në në Washington e të dhe të gjithë palet shikojnë një mënyrë biznesi. Dohon, thotë, pëse ti marim falas kër ne mund t'i paguaj fisheket dhe aty njësë e gjithë historia, sepse historia nuk njësë në 2008 një ku ndodhë të regjidia. Ndodhë në 2007. A kanë parë një sasit madhe fëtimi për asyës e Shqipëria në atë kopës e do ndhe 520.000 fishek ka lashnikovi në total. 520.000 fishek në atë kopë. Pra, ishte një mënyrë e mirë përfitimi? Gjithaj përfitim, pra, gjatësaj për edusë e 2008-ës, Vetëm për Afganistan ka luar vetëm 520.000 feshek Kalashnikovi, nuk po flasim për të qita për, të tjera. Për fëshe të tjerë, vetëm fëshe Kalashnikovi. 520.000 fëshe Kalashnikovi. 520.